Jeni në valët e radios kombëtare Kosova e Lirë. Letër ardhetarit e patriotit të madh kombëtar Hasan Malaj, shkruar nga Ismet Sulejmani. I dashur dhe shumë i nderuar ardhetari e patrioti i madh kombëtar Hasan Malaj. I dashur dhe shumë i nderuar ardhetari e patrioti i madh kombëtar Hasan Malaj, djali i madh i plakut legjend Axhës Mehmet Malaj. I dashur dhe shumë i nderuar ardhetari e patrioti i madh kombëtar Hasan Malaj, simboli i vazhdimit të rrugës së luftës për liri të vëllaut tënd, gjatë kohës sa vuante në përkazamatët e ish Jugosllavisë, por dhe pas vrasjes së tij nga forcat ushtarako-policore pushtuese serbe dhe tradhtare, heroi të kombit Recep Malaj. Shumë i dashur dhe i nderuar Hasan Malaj, unë që po të shkruaj i letër, jam Ismet Sulejmanin nga Sërnica e Gjilanit. Jam njërin nga ata djemtë të asaj gjeneratë të madhe që ishim të vendosur të ecnim me çdo kusht rrugës e heronjeve e dëshmorëve të kombit, por dhe rrugës tuaj, rrugës heroike të juve, vazhduesve të drejt për drejt, të udhëhecësve tanë, veprimtarëve e drejtuesve të mëdhenj të çështjes kombëtare. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, ti u bëre kraj i fortë dhe i pathyeshëm i udhëheqjes së lëvizjes politike, ardhetare e patriotike për çlirim të Kosovës në mërgim, që udhëhiqej me aq përkushtime vendosmëri nga udhëheqësi i madh e i lavdishëm, heroi i kombit Kadri Zeka, me shok e bashkëveprimtar. Edhe pas vrasjes së heroit të kombit Kadri Zeka, ti i dashur dhe i nderuar Hasan Malaj nuk e ndale veprimtarinë politike, ardhetare e patriotike, në shërbim të luftës për liri e çlirim të Kosovës nga Serbia pushtuese. Ishte goditje e rëndë në përgjithësi, e për ty në veçanti vrasja e heronjëve të kombit Kadri Zeka, Jusuf e Bardosh Gërvalla, sepse ti kishe barë të madhe mbi supe. Vëllain e kishe në burg, por dhe familje në burgosur e të izoluar, në Kosovën e robëruar. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, dalja nga burgu i vëllait tënd Recep Malaj dhe vazhdimi mënjershëm i veprimtarisë së tij për liri e çlirim të Kosovës, sigurisht se nuk ka zënë të papërgatitur, sepse duke njohur nga afër baban tënd, të papërkulurin Axhën Mehmet, por dhe duke mësuar me pishe me ngulm për të njohur në thelbën e esencë, çdo hap e hallke vogël e madhe e veprimtarisë e idolit tonë Recep Malaj, e marrin me mend dhe besonin fort se ti, Hasan Malaj, je i pathyeshëm, se je vazhdues i madh e besnik, i palëkundur i rrugës së vllait tënd, çelike të panënshtruar, të papërsëritshmit, të papërballuar e të papërkulur, heroi të kombit Recep Malaj. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, edhe më parë, por veçanërisht pas vrasjes së komandantit ton, heroi të kombit Recep Malaj, ty dhe familjen tënde të madhe liridashëse e mbërtheu në darë të hekur dhuna dhe terrori i aparatit shtetëror serb e tradhtar në Kosovën e okupuar. Si asnjëherë tjetër në historinë e luftrave për çlirim, ti, i dashur dhe i nderuar Hasan Malaj, e kishe vëllan të vrarë dhe krejt familje në burg e biseda informative, bashkëshortën, djemtë e vajzat. Brenda në shtëpinë tënde kalatë, pa pushtuar qëndronte shqiptari lis, burri madh, plaku i legjendave, i lavdishmi, zemërmadh i pathyeshëm, Axha Mehmet Malaj. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, ushtria çlirimtare e Kosovës në ballë me simbolin e saj, komandantin legjendar Adem Jasharin dhe me 7 zonat operative me brigadat, batalionet, togjet, skuadrat dhe njësi e grupet të tjera të organizimit ushtarak të panumërta luftarake heroike,
Me mira heron një dëshmor që e derdhën gjakun rëke dhe me ushtar trime të papërkullur nga aleati ynë çlirimtar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ja kanë nxjerr hakun 4 ciporisht vëllait tënd, udhëhecësit ton të madh të lavdishëm Recep Malaj, të shokut e tij të pandashëm, heroi të kombit Nuhi Berisha, dhe ka bërë realitet çlirimin e Kosovës nga Serbia pushtuese. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, pas çlirimit të Kosovës dhe pas largimit të Serbisë pushtuese, Komanda e shtabit të zonës operative të Karadakut të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës u vendos në shtëpinë tënde, në shenjë nderimi për vëllain tënd, për komandantin, heroin ton, Recep Malaj. Nuk ka një rast tjetër në zonat operative të UÇK-s që komanda e shtabit e jetë vendosur në një shtëpi pas çlirimit, sikur rasti me shtëpinë tënde, shumë i dashur e nderuar Hasan Malaj. Zona operative Karadakut e UÇK-s ishte me fat që kishte në zonën e saj një kull heroike, sikur kulla jote, i dashur e nderuar Hasan Malaj, e të vendoste selinë e shtabit të saj në Gjilan, të çliruar nga Serbia pushtuese. Pas 12 qershorit 1999, pas largimit të Serbisë pushtuese nga Kosova, ti, i dashur dhe i nderuar Hasan Malaj, i nderuar e i respektuar me një varg pa fund nderimesh në evenimente të ndryshme, të cilat pa as më të voglin dyshim na kanë gëzuar shumë. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, i shpallur shtetar nderi i Gjilanit, është përgatitur filmi dokumentar, janë shkruar shkrime, janë kushtuar krijime ndryshme, nderime të cilat janë pakta karshi kontributit të madh dhe luftës për liri e çlirim të Kosovës. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, shtëpia jote e ka lapidarin e UÇK-s, dëshminë historike se shtabi i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës ishte vendosur aty. Shtëpia jote është shpallur shtëpi muze dhe shteti i Kosovës ka marrë mirënjohje në mbrojtje. Shtëpinë tënde e ka vizituar presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Gjilani dhe Kosova e viset e saj në ish Jugosllavi, por dhe gjithë shqiptaria anë e kënd, ushqej një simpati e admirim pa imagjinueshëm për vllain tënd, heroin e kombit Recep Malaj, për babain tënd, plakun hero, dhe për ty e për gjithë familjen tënde liridashëse e me kontribute të mëdha për liri e çlirim nga Serbia pushtuese. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, e dim se ti i lindur në vitin 1940 dhe je në moshën 86 vjeçare. Je i lodhur e i dërmuar nga vitet e jetës së vuajtjeve që ka sjellur çndresa përballë UDB-s dhe angazhimi yt biblik e i pakurthyer në shërbim të luftës për liri e çlirim të Kosovës nga Serbia pushtuese. Për shkak të shëndetit të rënduar, mungesa e prezencës tënde fizike në çdo ngjarje që nderon jetën dhe veprën e figurës madhe të heroit kombëtar e politik të vllaut tënd gjigant, heroit të kombit Recep Malaj, por edhe në evenimente të tjera kombëtare shtetërore në Kosovë jashtë saj, është boshllëk i madh për ata që dinë dhe njohin thelbin e historisë së madhe të luftës për largim të Serbisë pushtuese nga Kosova. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, kam edhe shumë çka tjetër për të shkruar, por po e përfundoj me kaq, i bindur se ja kam arritur të shpreh pak nga respekti i madh i pakufishëm që ndjej për ty, e në veçanti për familjen tënde në përgjithësi. I dashur dhe shumë i nderuar Hasan Malaj, me anë të kësaj letre publike, të uroj jetë gjatë, të lumtur në vitet në vazhdim ku do të jesh në Kosovë e jashtë saj. Edhe kur mungon prezenca jote fizike kudo ku nderohet gjaku i derdhur për liri, lufta e përpjekjet liridashëse e çlirimtare të Kosovës, jemi me ty. Të përshëndesim e të përqafojmë, të qëndrojmë mbi supe, sepse jemi rritur e jemi burëruar me historinë dhe qëndresën titanike të vëllait tënd legjend e të udhëheqësit ton të madh të lavdishëm, heroi të kombit Recep Malaj. Dije dhe mos haro kurrë, ti dhe pjesëtarët e familjes tënde heroike të Malajve të mëdhenj të panënshtruar,
se jeni të admiruar e të respektuar kurdo e kudo në çdo plëmb të dheut ton. Me shumë respekt, Ismet Sulejmani, ish antari kryesisë së Këshillit të Rrethit për Anamorav të Lëvizjes Popullore të Kosovës, ish antari Komitetit Drejtues të LPK-s, ish antari Shtabit të Zonës Operative të Karadakut të Ushtrisë së Çlirimtare të Kosovës, ish zëdhënës i Zonës Operative të Karadakut të UÇK-s, ish zëdhënës i Zonës së 6 të Trupave Mbrojtëse të Kosovës. Prishtinë, 21 janar 2026. Në Radion Kosova e Lirë dëgjuat emisionin Personalitete. Letër adhetarit e patriotit të madh kombëtar Hasan Malaj, shkruar nga Ismet Sulejmani. Lexoi Arban Çeriçi.